Vlerin Qeshkoj, Parlamenti u shpërbët 2 herë dhe ka punuar 8 muaj dhe 7 ditë. Janë miratuar gjithsej 13 ligje të reja, 365 ndryshime të ligjeve, nga të cilët 75% në 4 muajt e parë. Nga ato 25% të ligjeve i kanë propozuar deputetet, ndërsa 314 ligje janë propozuar nga qeveria. Këto janë të dhënat sipas raportit të Mosit për punën e kuvendit, kuvendi i përgjithshëm dhe transparent. Prokurori në rastin e Mario Deusit, konsulit të nderit të Maqedonisë në Barcelonë, para gjykatës ka thënë se pasi ka vrarë fëmijët e tij, ai ka dashur të vrasë edhe ish bashkëshortën, shkruajnë mediat nga Afrika e Jugut. MPJ të Maqedonisë kumtoi se pas marrjes së informatave për kasje do të shqyrtojnë opsionet për heqjen e statusit të tij konsul nderi i RM-s në mbretërinë e Spanjës. Gjykata Evropiane për të drejtat e njeriut ka ardhur në përfundim se Rusia ka bërë lëshime serioze gjatë masave të marra për parandalimin e masakrës në shkollën në Beslan në vitin 2004, ku vran më shumë se 300 persona, përfshirë këtu edhe 186 fëmijë. Gjykata e kritikoi Moskën edhe për shkak të hetimit të rastit dhe kërkoi që pajditësve të paguajnë gjithsej 3 milion euro, njoftojnë agjencitë.